Apeli i Korçës liroi mjekët e akuzuar për mitmarrje për kirurgun Nikola Nunka dhe reanimatorin Ismail Uzuni. Ky gjykat la në fuqi vendimin e shkallës së parë, por ka pranuar kërkesën e mbrojtjes për pezullimin e ekzekutimit të dënimit me kusht. Treshja e gjyqtarëve të apelit, ashtu si shkalla e parë, i ka cilësuar fajtor dy mjekët për akuzën e korrupsionit pasiv, duke i dënuar secilin me 2 vite e gjysmë burg, por duke vlerësuar rrethana dhe personalitetin e të pandehurve. Në përfundim të gjykimit, apeli vendosi të pezulloj ekzekutimin e dënimit me burg për një periudhë kushti prej 18 muajsh. Mjekët Nikola Nunka dhe Ismail Uzuni u arrestuan në tetor të vitit kaluar, pasi i kishin marrë një qytetari shumën prej 20.000 lekësh të reja për kryerjen e një operacioni. Në maj, gjykata e shkallës së parë dënoi me 5 vite burg, si dhe hoqi të drejtën e ushtrimit profesionit për një periudhë 6 mujore.